Tjetër ngjarje rëndë në Tiranë, qëllohet në banesë 31 vjeçarja. Vetëm pak orë më parë nga masakra pas kuqanit mes dy të vdekur dhe dy të plagosur, një tjetër ngjarje rëndë ka tronditur opinionin publik në Tiranë. Një 31 vjeçare identifikuar si Etleva Kurti është qëlluar për vdekje me armë zjarri në borrin e banesës së saj. Sa kaq policia thotë se po punon për identifikimin e autorëve. Njoftimi i policisë, ndërkohë në Kamz në rrugën Beslidhja në rrethana ende të paqarta në borrin e banesës, është vrarë me armë zjarri shtetësja Etleva Kurti, 31 vjeçe. Shërbimet e policisë kanë shkuar në menjëherë në vendngjarje dhe është ngritur një grup i posaçëm hetimor që po punon për identifikimin e autorit apo autorëve të dyshuar. Informacion më të detajuar do të jepet në vijim. Thuhet në njoftimin e policisë.